dhe do të flasim me nutricionistën Alvelena Shabani Ilaz, e cila është sot me ne. Faleminderit shumë që i këtë mëngjes me ne, Alvelena. Mirëmëngjes. Faleminderit edhe juve për ftesën. Po, faleminderit juve që jeni këtu. Po nisim pra me këto. Si ka qenë deri tash, a kanë kërkuar, po flasim përgjithsisht pra për menyn ashtu të cilën duhet ta ndjekim për të ushqyer, na ka edhe fare pak deri në përfundim, por si mund të kujdesim, ndoshta a duhet të ndërrojë ajo menyu që kemi diskutuar në fillim lidhur me tash, apo duhet vazhdojnë njësoj? Edhe në kushte normale, zakonisht është e preferueshme çdo 2 javë derisa trupi të adaptohet me çan ushqime të ndryshme. Po edhe gjatë Ramazanit, të gjitha ata që i kam me plane ushqimore, normal që menyja ka fillu në fillim të Ramazanit edhe ka ndru gjdo 10 ditë. Realisht jemi në pikun ku kanë kalu veç 15 ditë, edhe ka kalu realisht gjysa e mujt Ramazanit, për ata që kanë majt deri tash edhe kanë majt mënyrën e duhur, ishtë dasht mi vrejt edhe përfitimet shëndetësore, që i ka si qëllim muaj shajt i Ramazanit edhe efekti agjerimit. Kryesisht, muj me cek përfitimet janë fillimisht tek sistemi trec, të pas parasysh që melqia është laboratori i organizmit edhe pikrisht kjo efekti i agjerimit ose i fasting gjuhën moderne ndikon kryesisht tek melqia dhe fillimisht ishtë dashur mi vrejt efektet pozitive tek sistemi trec. Ata që kanë pas problem me refluks, tash sigurisht veç edhe janë stabilizu, ose ata që kanë pas për shembull probleme me metabolizmin, problemet me konstipacion ose me çrregullime të jashtëqitjes, do të thonë pasi që kalon kjo faza 15 ditore, ishtë dashur më stabilizu edhe zakonisht edhe ata që i kanë me planet ushqimit janë mjaft stabil. Mirë po, fatkeqësisht për ata që nuk e kanë marrë të mirë si rutinë, më thënë e kanë tepru me ushqimet jo të mira edhe kanë tepru realisht me sasi edhe nuk i kanë një prioritet cilësis, atër normal që tash është një periudhë që nashta muj me pas edhe konstipacion, ka që na kanë kontaktu edhe në këtë periudhë që kanë fillu me pas lodhje, plagështi, për shkak të dehidrimit edhe për shkak që organizmi nuk e bën funksionin e duhur, sepse është ngarku me sasi të lartë karbohidratëm, sasi të lartë proteina, me idenë që me kriju ndjenja në gopjes edhe një farfor me mu forcu për shkak të asaj lodhjes që e kam, po realisht është gabimi që kam bo deri tash që është shkaktu, do më thonë, ky problem. Këtë rast, vlen me theksu që në këtë pikën ku jemi, veç jemi vedisu se kur kush nuk e diskuton mu a ka efekte pozitive apo jo, a bën me agjeru a jo. Do më thonë, veç jemi të vedisume, që në barë botën buen ullumtimet shumëta edhe veç është vërtetu, edhe vete kemi vërtetu se cili prej atyne që veç e kemi provu, por realisht sot diskutohet se cila është mënyra e duhur që mi marrë edhe përfitimet shëndetësore prej agjerimit edhe prej Ramazanit. Në pikën ku jemi, ishtë dashur edhe ata që janë duke mbajt mënyrën e duhur, kanë përfitime sidomos sistemi nervor qendror, ku është një lloj proteine që lirohet, është quhet BDNF, kështu me iniciale, dhe në këtë rast, momentin që lirohet kjo, fillon më thonë stabilizimi i mirëqenies psikologjike të sistemit nervor qendror dhe ata persona që e kanë arrit kulmin mënyrën më të mirë deri tash, ishte është për pas, më thonë, ndjesi, qetësie, edhe niveli i stresit është relativisht shumë më i ulët, tu pas parasysh që edhe hormoni i stresit që është kortizoli në këtë periudhë fillon më ul mas të madhe për shkak të efektit ketogjenezës që bëhet në proceset e melqisë deri tash. Gjithashtu, përfitime kanë edhe personat me hipertension, me diabet, edhe plot probleme tjera shëndetësore. Tash në pikën ku jemi, kam përfitime të jashtëzakonshme dhe ata persona që majnë mënyrën e duhur veç i vrejnë. Po, çfarë ka qenë e parapar Alvelena për shembull për me konsumu në mëngjes, në syfyr, ashtu për me qëndru random, pra në rast se i përmbahemi, po i referohemi këtu, që është preferume me përdore dhe ndoshta ata që ndoshta deri tash nuk kanë qenë në një
ashtu një regjim ushqimor, po tash ndoshta është më mirë ta provojnë. Po flasim për ata që veç e ceka, që nuk e kanë bu mënyrën e dur, edhe tash sigurisht që në vend që mi marë përfitimet edhe mi vrejt efektet pozitive, tash kanë pasoja. Kanë kokdhimbje, kanë lodhje, kanë plogështi, janë dehidrume, edhe sigurisht kanë çrregullim në sistemin tret, kryesisht manifestohet me problemet me refluks, ose edhe me konstipacion. Te këta persona, nëse veç e vrejnë një problem t'il, ose një simptom t'il, e vrejnë vetëm me këto problematika, atër kishtë qenë mirë me marë prej tash, se nuk është vonë, me bo një ndryshim. Kryesisht, Ramazani është me privu vetëm prej ushqimit, edhe në këtë rast është mirë me privu edhe prej sasis. Se mendoj që gabimi që bëhet është te sasia. Realisht më fokusu te sasia, me qenë sa ma minimale, po me shumë llojshmëri me cilësi që mi marë vlerat ushqyese sa i duhet trupit. Për syfyrin preferohet me qenë sasie proteinave, një sasie vogël karbohidrateve dhe yndynat shëndetshme. Ku preferohet mi marë këto? Për shembull proteinat nëse kishim me qenë prej vezës, avokados, yndynat shëndetshme i marrim prej avokados, arrore, naj frut sezonal, edhe kur gjo ma shumë. Në tas me kos ose kefir për shkak të probiotikve, edhe mjafton 3 hurma arabie, edhe 2 gota ujë, ose ujë realisht me menaxhu komplet gjatë periudhës iftar-syfir. Është e postuar edhe tek Instagrami me Lena, e kena fol ekskluzivisht edhe tek familja jon, çdo të diell, saktësisht se qysh me pi ujë, 0.30 mg për kilogram peshë trupore, llogaritet sasia ujë që i duhet për trup, edhe merret në fillim të iftarit një gotë ujë jo ma shumë, pastaj shtohen për shembull këtë rast po flasim edhe për iftarin një supë që kish me qenë me disa perime. Unë e preferoj me lëngun e kockave ose kolagjenin e viçit ose të pulës, që është shumë e lehtë me përgatit kushte shtëpia dhe na kishte qëndru një muj edhe mjaftueshëm gjatë Ramazanit, po për ata që nuk e kanë përgatit deri tash, nuk është vonë muj me përgatit edhe për këto 15 ditë që kanë bet. Edhe normal një vakt të iftarit të balancume që kish me pas një sasi të mishit, po jo shumë të madhe, salat ose perime ose në formë salatës ose perime në furr ose navull, edhe për ëmbëlsir hurmat e arabies. Më thënë jo një dojle me fillu iftarin. Edhe një mezvakt mas iftarit që kish me qenë me frutat thota ose naj frut sezonal, para gjumit në lloj çaji që kish me ndihmu edhe me tretje, edhe të njëjtën kohë me kompenzuar sasinë e langjeve, domethënë që në këtë rast bëhet mjaftueshëm me këto uzime. Po, ndoshta Lena, cilat janë këto ushqimet që vetë mund t'i shmangim apo duhet t'i shmangim, preferohet që mos t'i përdorim qoftë në iftar, qoftë në syfir, zëmos gjatë kësaj periudhe kur e dim që kemi kohën e caktuar? Karbohidrate thjeshta, që përfshim mill i bardh, çdo gjë që përgatitet me millin e bardh, buka e bardh, orizi i bardh, makaronat e bardha, sasia e teprume e llojeve të ndryshme të ushqimit që përgatiten me mill të bardh, që janë kifle, flija, mantija, këto, normal që nuk na duhen në asnjë kohë, po mos flasim edhe në këtë kohë. Nëse veç patjetër duhet një ushqim tradicional, atër më me shfrytzu për shembull millin e misrit, një pite me kungull ose me spinaq ose me presh, për momentin ka presh mjaftueshëm edhe preshi ka përfitime të jashtëzakonshme shëndetësore, ka fibra, ndikon, më thënë kish qenë ideal, nëse veç patjetër duhet me qenë një lloj i pitës, me shfrytzu millin e misrit ose millin integral, në i pet tepër të hollë, që kishim mujt mishtu sasi pak më të madhe për shembull këtyre perimeve që veç i cekëm, spinaqit, preshit ose kungullit. A mund të ndikoj? Po. Kryesisht këto, edhe pijet e gazume edhe sasitë e larta të sheqerit. Dhe një ndyna trans, që kryesisht ato ushqimet e skuqura, ose ushqimet e gatshme, ose mishi i skuqur në sasi të vajit, për shembull disa herë të njëjtin vaj, patatet e skuqura, më thënë këtu janë ushqimet që preferohet mi shmang gjatë periudhës edhe të iftarit të syfyrit, po gjatë periudhës syfyrit
vlen me theksu që duhet mishmang edhe ushqimet për shembull me sasi të lartë proteinike, ushqimet me sasi të lartë karbohidrateve, për shembull që janë këto të njëjta që i hajmë njiftar, mishi, sasia e lartë, më thonë kryesisht proteinat mi marr prej nëse është tazore prej vezës edhe kryesisht më fokusu mi marr proteinë bimore. Po, Lena, e përmende pra edhe ti që ndoshta edhe këtu në mesin e këtyre është edhe përdorimi i sheqernave të tepërt, dhe e dim që shpesh për shembull kur dalim në iftar apo diçka pastaj pasi e përfundojmë bukën, se po hajmë edhe ëmbëlsira apo ngri. A mund të ndikojë edhe një gjë e tillë edhe në energjinë pastaj gjatë ditës? Po, patjetër, për arsye se e prishim komplet atë ciklin që ish dash më bo gjatë agjerimit, prishet ai procesi ketogenezës sepse i çojmë trupit më shumë sasi glukozës edhe një farë forme mbet të e treta glukozën që veç e kemi marrë, edhe nuk bëhet procesi i ketogenezës që e kemi cek disa herë që në këtë rast i largon një yndyrnat e teprume dhjamore, edhe është përfitimi më i madh sa i përket domethënë agjerimit në muajin e Ramazanit. Po. Ndërkaq nëse flasim kështu konkretisht, Elena, çfarë ndodh realisht trupit gjatë agjerimit? Ne dim që zakonisht kemi një rutinë që të paktën ujë po flas pim gjatë këtyre orëve, po tash e kemi një regjim komplet ndryshe. Çfarë ndodh konkretisht trupit gjatë kësaj periudhe? Konkretisht fillimisht bëhet procesi autofagjisë, që në këtë rast një farë forme rigjenerohet trupi, pastaj procesi ketogenezës që shkrihen yndyrnat e teprume, yndyrnat dhjamore, dhe një prej përfitimeve tjera është edhe kjo disiplina që veç na mëson që edhe në kushte normale na mujmë me bo disiplinë me hungër me orare të rregullta, me bo gjumin e rregullt, ndryshon për shembull edhe rregullohet cikli i gjumit, edhe pse është krejt ndryshe, edhe realisht gjatë Ramazanit themi se jemi pa gjumë ose jemi të lodhur, por ai gjumë që është ajo periudhë kur kemi me flajt, realisht është e rregullt. Më thonë flajmë të njëjtën kohë, edhe zgjohëm të njëjtën kohë, është disiplina si për gjumë, edhe për ushqim, edhe për pije, po të njëjtën kohë për çdo gjë, mirëqenien, stilin e jetesës pikërisht, dhe përfitimi tjetër shëndetësor dihet për të gjitha funksionet të organeve, tu e përfshi për shembull sistemin tret që e dim që zorra jonë edhe më tha milçia është laboratori i organizmit dhe zorra, sistemi tret është jemi realisht ata që e kemi edhe zorrën tonë, është truri i dytë një farë forme edhe më varet muj me thënë 70% e sistemit imunitar prej zorrës tonë, në këtë rast kjo është përfitimet më të mëdha i merr këto, sepse rregullohet sistemi tret dhe normal që të gjitha funksionet të organeve kanë përfitime të jashtëzakonshme, mundet më konsideru si kirurgji pa brisk. Sidomos sa i përket parandalimit të mos flasim edhe shërimit, të mbështetjes të shumë problemeve shëndetësore. Sa i përket, Lena, në mesin e njerëzve kemi edhe ata që për shembull janë me diabet apo me tension të lartë, po dhe vendosin me agjëru, a mund të ketë ndikim kjo ndoshta me negativisht po flasim ashtu? Ashtë propozon të që me mirë të mos agjëroni? Në këtë rast më varet prej gjendjes, varet edhe prej terapisë. Sot mendoj që vetëdijsimi është një masë pak më të madhe dhe secili e kemi mjekun personal që një internist ose një mjek familjar që e përcjell gjendjen tonë, sidomos ata që kanë sëmundje kronike, kishte qenë mirë paraprakisht më konsultu me mjekun e vet, po për ndryshe nëse veç nuk kanë terapi të rëndë, nëse nuk kanë terapi që i pengon oraret edhe duhet me ndru orarin e përdorimit të barnave, për sëmundjet kronike edhe për sëmundjet autoimune është i mirësoartur në agjerimi. Edhe për mbështetje, po edhe për ata për shkak që kanë predispozit gjenetike për parandalim, është i mirësoardhur. Po kryesisht gjendjen duhet me përcjell mjeku përgjithës. Pra nuk më me thonë asot që agjerimi është i mirë për krejt personat që kanë probleme kardiovaskulare ose sëmundje kronike dhe duhet të gjithë me agjeru. Jo, gjendjen e përcakton mjeku përgjithës. A ka përfitime? Po ka përfitime, edhe për parandalim, po edhe për mbështetje në shërim të sëmundjeve edhe kronike edhe ato autoimune.
Dosha Lena, qësh mund ta ndjejmë, apo qësh mund ta vrejmë që dosha trupi po përjeton ashtu një lloj stresi, po themi nga agjerimi, ndoshta po lodhët, apo që nuk po mundemi më, shpesh nuk e vrejmë derisa vjen në një fazë që goxha bëhet serioze. Realisht bëhet serioze për shkak keq ushqyeshmërisë. Për shkak këtyre ushqimeve që deri tash i theka që karbohidrate të thjesha, brumit, sheqerit, pijet, sasisë pijeve me gaz, më thonë kjo është arsyeja. Nëse veç që ushqym mënyrën e dur, personat që i kam me planet të ushqimit edhe kam vazhdu mi mbajt, realisht është e pamundur për shkak që kemi edhe vizita familjare, kemi bu edhe tradit me në Ramazan me dalë me shoqëri ose me familjarë jashtë, edhe është e pamundur strikt me majt si regjim këtë periudhë të Ramazanit, por realisht deri në 80% mbahet. Përveç atyre pyjeve të gazume edhe pitalkave ose bukës që shtohet për shembull menyt e Ramazanit, kur ishe edhe menyt e Ramazanit jashtë janë të pasura. Me ato është e balancuar me pijata, përveç bukës, edhe pijeve të gazume edhe mbëlsirat që servohet në fund. Nëse kishim me eliminu këto trijat, atë kishme qenë ideale edhe jashtë nëse veç hajmë ajo pijata balancume, se ishe për shembull meny që janë mirë të balancume përveç këtyre 3 elementeve. Kjo është arsyeja pse ndijmë lodhjen, sepse teprojmë sasi të lartë sheqerit edhe të brumit. Po, si mund ta, ndoshta një ushqim i lehtë kështu që mund ta përdorim për me rujtat energjinë mas iftarit, se kur ulemi edhe hajmë iftar dhe pastaj kemi pa shpesh, jom lodh valla, po pushoj pak se kom hongër, jom ngik kështu. Çka mund ta përdor? Është sasia. Kjo krejt është sasia. Sasia luksit është afërsisht diçka. Mund ta përdor përveç me pas sasi se çka përdor, se sa përdorim. Është kryesisht te sasia, ajo lodhja dhe cilësia kuptohet. Zakonisht kur shtojmë sasi të lartë të ushqimit, ndodh kjo plagështia dhe lodhja, ose kemi marrë sasi të lartë të sheqerit. Melqia pëson një lloj traume për shkak se gjatë ditës ka pas mungesë glukozës. Edhe ka përdor këto që e thash yndyrnat dhjamore për me prodhu energji. Në këtë rast, momentin që na marrim sasi të lartë karbohidrateve, sheqereve, mos flasim me qenë ato thjeshta, zakonisht për shembull pijet e gazume, kafet me shumë sheqer, ose vazhdojmë pas ushqimit me çaj rusi, me sasi të shtume të sheqerit, prapë shoqërojmë me naj kifle, naj diçka prej brumit ose keksa, çipsa, kikirika, edhe yndyrna jo të mira, janë krejt ato. Në këtë rast, një farformë organizmi merr sasi të lartë të glukozës, derisa të fillon me ndru procesin që veç u kanë të bëjë gjatë ditës, normal që kjo është arsyeja pse psojmë lodhja. Po, Elena, gjatë Ramazani është e preferueshme realisht edhe me ushtrimet fizike, për shembull. Dhe cilat janë ashta oraret më të mira për me personat që kanë bërë aktivitet fizik të rregullt, sportistat, mund me bëu edhe gjatë ditës ose para iftarit. Normal jo shumë të sforcume, po kryesisht preferohet pas iftarit. Tash është koha ideale se iftari është realisht në kohën kur edhe e hajmë vaktin kryesor në kushte normale. Edhe normal që kemi mjaftueshëm kohë, ndoshta një orë gjysmë mas iftarit kishme qenë ideale. Për këta që nuk kanë pas vetë rutinë, është njësoj. Për ata që nuk kanë pas aktivitet fizik, duhet patjetër pas iftarit, ndërsa për ata që kanë pas aktivitet fizik edhe në këtë periudhë të Ramazanit, dojnë vetëm mi mbajt të ushtrimet e nuk bojnë ushtrime të sforcume me forca, atër muj me bo edhe para iftarit edhe gjatë ditës. Për shembull nuk e kanë të obligueshme mi nalë aktivitetet fizike, ata duhet me vazhdu njëjtë. Për shkak normal që duhet me pas parasysh, sidomos ata në radhën të parë, sportistët ose personat që bojnë aktivitet fizik, tek ushqimi. Ushqimi, sasia ujit që e marrin, kryesisht me evitu sasin e kafes së çajit, për mos mu dehidru, për me mbajt kryesisht ekuilibrin. Po edhe, Lina, për fund, këto a duhet a i rekomandoni pra përdorimin e vitaminave, suplementeve të tjera gjatë agjerimit? Po, në këtë periudhë kom pas probleme tilla që veç i cek edhe ti, me lodhje plagështi, që ka pas raste që
më preferu me marë përmes ushqimit elektrolit ekstra, është e preferueshme pse jo për ata që ndinë sidomos lodhje, kokdhimbje edhe një farë forme ndinë dehidrim, atër mujë me marë edhe elektrolit, gjithashtu për shembull edhe suplementet që personat që i marrin preferohet për shembull vitamina D, mu marë kryesisht syfer, të ndryshme që janë, mu marë me diçka që përmbanin dyrna, për shkak që mu tret, magnezi është shumë i rëndësishme, vitaminat B, për shembull B6, B kompleksi, po pse jo ata që ndinë edhe lodhja edhe multivitaminat, që kryesisht multivitaminat preferohet mu marë periudhën e syfyrit. Vitaminat B kompleks dhe magnezi kishte qenë ideale mi marë në kohën e iftarit, pas iftarit realisht, për shkak se ndikojnë edhe në sistemin nervor qendror edhe kemi, domethënë, e bojmë edhe gjumin më rahat, të njëjtën kohë ndikojnë edhe në tretje. Ndërsa vitaminat C, koenzimat janë shumë të rëndësishme, ta shumë varet është individuale edhe prej personit se çka ka ankesa ose se çka i duhet. Po, Lena, faleminderit shumë. Faleminderit shumë që këto me ne dhe për gjitha këto këshillat për gjitha ata që janë të ndjekëve të Teneretash. Faleminderit shumë edhe ju për ftesën. Kënaqësi gjithmonë. Faleminderit shumë. Të nderuar shikues, vetëse me kaq edhe po përfundojmë pjesën e parë të emisionit Dita e Re. Ndërka që vetëm pas pak minutave marketing do të rikthehemi këtu me pjesën e debatit, ku do të flasim lidhur me tragjedinë në Maqedoni të Veriut, ku si përmenda ka pasur një numër të madh të viktimave, rreth 59 persona të vdekur si pasojë e zjarrit që shpërtheu në një diskotekë atje, dhe do të flasim edhe me lidhje direkte me vetgastarin Nevria Ademi, i cili ka qenë duke raportuar që nga orët e hershme të ditës së djeshme nga atje. Për gjitha këtu vetëm pas pak minuta marketing.